Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 18:30. Për fillim ju njohim me kryetitujt. Vritet Faton Hajrizi nga policia serbe, i arratisuri u likuidua pasi nuk pranoi të dorëzohej. U gjet në afërsi të Loznicës, jo larg vendit ku dyshohet se vrau policin serb. Të afërmit dhe miqtë kujtojnë me dhimbje Faton Hajrizin, fajsojnë shtetin që nuk e trajtoi si duhet që kur ishte i mitur, për kohë rishikimi i sistemit të drejtësisë. Mërgjimtarët të friksuar kalojnë kufirin me Serbin pas zhvillimeve të fundit, ata kanë rrëfyer për Kanal Det përvojat dhe shqetësimet gjatë rrugëtimit të tyre. Arrestohen 4 persona për fajde, përmes një aksioni të policisë dhe prokurorisë themelore, u bastisën disa lokacione në Prishtinë, ku u gjetën edhe prova materiale. Thuaj të nga tjeta, shtëpis të ndë të re. Qëndresa e re, pjes e Bau Holding. Mediat në Serbi kanë raportuar se është vrarë Faton Hajrizi, i arratisur nga burgu i Smrekonicës, i cili dyshoj edhe për vrasjen e një polici dhe plagosjen e një tjetri në Serbi. Në vendin e ngjarjes ka dalë edhe ministri punëve të brendshme të Serbis, Ivica Dačić, i cili tha se vrasësi i policit, Nikola Krasmanović, është likuiduar. E ndoqëm në kamera për dy ditë, fillimisht vodhi një biçiklet, ishte gati të vriste dikë tjetër, jo vetëm policin, ishin dy net pa gjumë për të gjithë ne. Të gjitha linjat ishin të angazhuara, stacionet e policis, saj, stacionet e helikopterve, administrata e policis kufitare dhe policia rrugore. Ishin të përfshirë 400 persona, ju sollëm këtu për të parë se si duket vendi. Ai ishte një kriminal mizor, ai u likuidua nga policia, nuk mundi të dorëzohej. Kjo është vrasja e tij e 5 apo e 6, ka kryer edhe vrasje të tjera, tha Ivica Dačić. Sipas mediave serbe, shqiptari Faton Hajrizi është vrarë në rrugën Drinska 21 në Loznicë.